partisë, është logo partisë. Të nderuar kolegë, të nderuar qytetarë, në fakt unë kam kërkuar këtë interpelancë pak muaj më parë, duke u bazuar edhe në të dhëna të raportit kontrollit lartë të shtetit, po dhe me njëherë në bas diskutimit të bugjetit, por sot ne kemi mundësi që ta diskutojmë. Në vitin 2019, një tërmet tragjik goditi fatkeqësisht Shqipërinë. 51 shqiptar humbën jetën dhe mbi pothuajse 3000 të tjerë u plagosën. Unë së pari, duke qënë se dhe sot është dita e mjeku, duat të regoj respektin maksimal, po një kosisht falenderimet maksimale për gjithë mjekët, infermierët, që morën pjesë për të shpëtuar jetët e shqiptarve, po një kosisht edhe gjatë periudhës pandemisë. Qeveria shqiptare me pompozitet madh mori pjesë në fillim të 2020-s në një konferencë donatorësh organizuar nga Bashkimi Evropian dhe jo vetëm, për të përfituar një shumë prej pothuajse 1.15 miliard euro në anthan atko, nga të cila 295 milion euro në formë në granteve dhe 853 milion euro në formë në kredive të buta. Ndërkohë që u vendos si afat përfundimtar për përfundimin e procesit të rindërtimit, viti 2021, për të përfunduar, sigurisht atëherë, zëvendës kryeministri, në një interpelancë me kolegun Xhaferi, deklaroi se procesi ka përfunduar. Pas fatkeqësisë, qeveria shqiptare ngriti ministrinë e famshme të rindërtimit për të mbarvajtur procesin, po njëkohësisht, ndërkohë që flasim, as ministria e rindërtimit, as ministra e financave nuk kanë sot një bilancë, po njëkohësisht të dhëna konkrete se sa i ka kushtuar ky proces shqiptarëve. Sot shqiptarët në fakt pak muaj para zgjedhjeve po kalojnë pikërisht atë që kaluan pak muaj para zgjedhjeve 2 viteve më parë. Mëshirën e qeverisë, qeveritarët që janë ringritur e kanë rilindur e janë kujtuar se ka ndodhur një tërmet këtu e 4 vite të shkuara, që po e përdorin përsëri, ashtu siç tha ose bëjë Odiri, çështjen e fatkeqësisë, jetëve të humbura apo njëkohësisht dhe procesin e rindërtimit për propagandën e tyre ditës, për biznesin e ditës, po njëkohësisht edhe për reklamën e ditës. Ndërkohë që flasim nuk ka asnjë informacion sa është fondi që është shpenzuar. Sikundër na mungojnë dhëna totale për kostot e këtij procesi. Sa është fatura rindërtimit në total, sa është vlera e fondeve të vendosura me vendime Këshillit Ministrash. Në 3 vjet e gjysmë ne nuk kemi arritur të kuptojmë realisht sa është kjo vlerë, sepse ish ministri i financave, ish ministri i rindërtimit që ka qenë dhe përgjegjës në fakt ka thënë që ky është proces dinamik, që nis me 5 milion euro, përfundon me 800 milion euro, që ndryshon, si që kanë ndryshuar shifrat këti ish ministri në fakt për shumë gjëra tjera. Në vitin e 4, pas fatkeqësisë, në mars të 2023, qeveria ka miratuar buxhetin dhe si pas shifrave të konsoliduar e thonë që janë hargjuar 75 miliard lek. Ndërkohë në 2020-ën, 16.6 miliard lek, 2021-ën 29.5 miliard lek, 2022-ën 28.9 miliard lek, e kështu me radhë, këtë vit kanë vendosur në buxhet 5 miliard lek. Unë i them këto shifra për transparencë, për të kuptuar që ndërkohë që flasim, qeveria shqiptare ka hapur tendera të cilat shkojnë në një vlerë reale prej pothuajse 1.1 miliard euro, ndërkohë i ka tenderuar këto të gjitha, ndërkohë që ka miratuar shpenzime buxhetore 400 milion euro më pak se kjo vlerë. 400 milion euro të cilat nuk janë në buxhetin e shtetit, të cilat janë tenderuar në mënyrë korruptive, në mënyrë abuzive. Ndërkohë së dyti, në buxhetin e qeverisë thuhet që pothuajse 11% e këtyre fondeve do vinë nga konferenca e donatorëve. Sa është lista e gjithë marrëveshjeve që kanë nënshkruar qeveria shqiptare? Si janë detajet e këtyre marrëveshjeve? A janë ato publike, a janë ato të aksesueshme? A ka marrë Shqipëria Eurobond me norma interesi 3.75% për fondet e rindërtimit, ndërkohë që ka pasur kredit buta me 1-2% dhe nuk i ka shfrytzuar? Kush mban përgjegjësi për koston e shkaktuar në buxhetin e shtetit, edhe për këto kosto shtesë, sigurisht përveç atyre abuzive që unë përmenda pak më përpara? Qeveria shqiptare thot që kanë nënshkruar 277 milion euro nga grantet, por ndërkohë nuk ka asnjë detajim nga këto. E njëjta gjë edhe për kredite buta. A janë raportuar këto grante? A janë ekzekutuar këto grante? Si është procesi i transparencës në lidhje me përdorimin dhe ekzekutimin e këtyre fondeve? A ka lidhje këto donacione me detyrimet e pavarësisë që ka krijuar qeveria shqiptare si pasojë e keq menaxhimit të këtyre fondeve?
Ligji për buxhetin e shtetit në fakt na tregon që viti 2023 do jetë viti i fundit për procesin e rindërtimit. Sigurisht kjo është një dëshirë për gjithë shqiptarët, sepse unë jam e sigurt që sa herë që të ketë zgjedhje kjo do të kalojë në pikën e parë të rendit ditës. Ndërkohë që edhe sot, ndërkohë që flasim, vazhdojnë të hapen tendera edhe për banesat individuale, hapen tendera edhe për procesin e rindërtimit, por edhe për objekte të tjera. Falë Zotit, dhe njëkohësisht edhe për të mirë shqiptarëve, një pjesë e madhe e fondeve donatorëve u koordinuan vetë nga Bashkimi Evropian me fondin EU for Culture, EU for School dhe u zbatuan nga vetë ato. Me kosto shumë të ulta, po thuaj se 800.000 euro një shkollë, ndërkohë që ekuivalentja e tenderuar nga qeveria shqiptare ka qenë pothuajse 4.2 milion euro. E njëjta gjë edhe për fondet të cilat vinin për sektorin e kulturës. Pse ndodh kjo mospërputhje e madhe kostosh? Pse qeveria shqiptare tenderon 4-5 herë më shtrenjtë se fondet të cilat koordinohen e menaxhohen nga donatorët? Pse qeveria shqiptare përdor çdo krizë në funksion zgjedhjeve? Ndërkohë që flasim sot, banorët e 5 majit, banorët e Oxhakut, banorët e kombinatit, mbasi kanë jetuar 3 vite në banesat e tyre, ju është thënë dilni nga shtëpia, se banesat e juaja kanë qenë të pasigurta, se pallatet do të shëmben për interesa klienteliste. Nuk u kujtua askush mbas tërmetit, nuk u kujtua askush një vit pas tërmetit, as 2 vite pas tërmetit, u kujtuan sot për ta përdorur këtë proces si që kanë përdorur në kryetherës edhe njëherë për të bërë biznes me jetë të shqiptarve, me fatkeqësitë të shqiptarve, me fondet e shqiptarve. Faleminderit.